Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahun azza wa jalla falenderojmë dhe vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Ne po vazhdojmë edhe sonte me lehen Allahu xhalla uala me dersën e zakonshëm të shtunës dhe jemi duke trajtuar rrëfimet e Kuranit. Dhe të nderuar vëllezër dhe motra, në takimet e kaluara kemi trajtuar një ngjarje nga koha e Bani Israilve, të se të urdhruan të therin një lopë e cila realisht ishte urtësi e Zotë Gjellewala që ata të arrinë dhe të një këqëllimi caktuar. Dhe kësaj temi ja kemi kushtuar dy ligjërata, duke munduar që të fokusohemi në pikat më kryesore të këti dersi, të kësaj ngjarje, të kësaj porosie. Dhe pa dyshim se vazhdimisht u kam përlajmëruar se dietarët për balë këti të regimi, por edhe të rëgjimeve tjera, kuranore kanë zirë pa dyshim dobi dhe kanë zirë urësit shumë ta. Dhe duke u munduar që të bëj një, do të marrë një vendim lidhe me vazhdimësin e një të rëgjimit të radhës, apo të përmbledhe disa edhe dobi tjera kryesore që janë përmendin me këtë rëgjim, por që duhet vazhduar pasaj edhe me një ligjerat e treta me radhë lidhe me këtë gjarje, kam vendosë që, dhe më onë, të vazhdojmë edhe sonte me të regimin që kemi filluar klasin për të në dy takimet e kaluara. Normalisht, imi munduar që në takimet e kaluara të përsjellim disa prej dobive, disa prej kuptimeve, do të cilat kanë qenë te të përgjithshme që në kuadrët të tyre janë përmend dobi të tjera të shumëta. Ndërëson të do të mundohemi që t'i përmendim më tej për dobi numerikisht, por ju me trajtim të detajzuar si kurse do të atë patëm rasin e dy takimet e kaluara. Prandaj, vetëm sa për informim që kemi parasysh se gjitha këto dobi që edhe sonte do t'i përmendi të ndërru lëzër, kërkojnë me dëvërtet detajzime, sërime të thukta që të marim ato porosit e duhura që vinë nga këtë tregim. Por duke pas parasysh se ne jemi duke trajtuar një cikë ligjërata që kanë të bëjnë me rrëfimet, duhet shuar rrugën edhe rrëfimeve tjera që janë pashtu të rëndësishme dhe për neve të nevojshme. Sidoqoftë, në qoftë se ndalemi tek ajetet që Zoti Gjellewala për mestyre e ka trajtuar këtë rrëfim, atër pa dyshim se në gjdo rrasht, madje në gjdo fjalë, do të nxirim dobi të mëdha. Kur Musa alayhi salatu wasalam kërkoi nga bëni Israelet që të marrin, që të ndërmarrin një veprim caktuar e që ishte therja një lope, atyre disi ju duke kjo çështje shumë e pa kuptimt dhe pa arsyshme. Çfarë lidhje ka zbulimi i kriminalit, i vrasësit, që kështë vra një njeri në kone tyne, çfarë lidhje ka të zbulojmë ne këtë kriminal dhe këtë vrasës me therën e lopës? Ata këtë nuk e kuptonin. Dhe reagimi i tyre, realisht, ishte një reagim që konsiderohet, do të thotë, si një reagim i pahishëm, madje i paedukat, për ballë një pejgamberi të Zotit Gjellë Gjellaluhu. Andaj thanë, e të tëhidhuna huzua. Ata disi gjykuan për Musaun, alesam një gjykim që e lënduan me të Musën a.s. Nuk ishte e letë për Musaun, alesam të thuet kjo fjalë. Veçanërisht, pas një kohë të gjatë shoqërimi me popullin e tij. Ju dini se Musa alayhissalam ja ka dëshmuar popullit vet vazhdimisht sinqeritetin. Ja ka dëshmuar vazhdimisht për krahin hyjnore që e ka, ngasë edhe në kohën kur ishin në sundimin e faraonit, kush i mbronte? Musa alayhissalam. Kush ishte pranë tyre? Musa alayhissalam. Edhe me deshti Allahu xhallahu ala që përmes tij shpëtuan nga presioni, nga dhuna dhe nga represioni i ushtruar nga ana faraonit. Madje ata pan me sy mrekullit që i kishte ndorë Musa a.s. Qoftë ato mrekullit që përmesurin imposhti magjistarët,
qoftë edhe ato mrekulli që përmestyrën poshtë e vetë faraonin me ushtrinë e tij, ata gjitha këto i panë. Pastaj e kishin të afërt Musaun alajhissalam dhe e shenin se ai vazhdimisht komunikon me Zotin xhallahu ala. E shumë të tjera. Dhe pa dyshim se një biografi e tillë e mbushur me kontribut, e mbushur me dëshmi, dhe pas gjitha kësaj të vjen dikush dhe të thotë, kur Musa alajhissalam thotë, Allahu po ju urdhëron që ta therrë një lup, pas gjithë kësaj ti thuat, ti apo tallesh me neve, ishte më të vërtet e rënd për Musa alajhissalam. E kur jam tall me juve, kur kam kërkuar diçka në emër të Allahut që sot më u tall, mos i mësu me mua von ndonjëherë kështu, kur ndonjëherë nuk kam qenë i drejtë me juve. A ka ndonë dhe njeri se kom folë të vërtetën? Kur? E pse tash po bëj hajgara? Ishte eron, u lëndua Musa alajhissalam. Dhe vetëm nëse ndalësh pak, do të thotë në këtë vend, dhe mundosh me paramenu pak këtë reagim, me të vërtetë është eron. Se dikush që nuk e nje, popli ti, nuk e njoj njerëzit, s'ka pas rastin me u dëshmu, s'ka pas rastin me u kazu kush është, normalisht që njerëzit me pas paragjykime. Veçanërisht në këto situata të mjegulluara, po kërkojmë vrasësin, kjo thot prej një lup. Është një famjegullie. Spaku për logjikën dhe arsye njerëzore. Mirë po, një histori e gjatë, sinqeriteti, vërtetësia, kontributi e gjitha këto. Pas gjitha kësaj. Pa dyshim se kjo akuzë për Musaun ishte e papërballueshme. Prandaj edhe reagoj. Me gjithë sabrin, do të thotë Musa alayhis salam nga pejgambert e rrall që u sprovua nga ana e popullit vetë sikur u sprovua Musa alayhis salam. Në çdo mënyrë, në çdo situatë, megjithatë bënte sabër me ta. Dhe çfarë tha? Tha a'udhu billah an akuna min al-jahilin. Tha Allahu më ruajt mua që un të bëj në nivel të ignorantëve. A'udhu billah unë më utall me Zotin. Unë e për i thëmë, Allahu për dhe shtuj, e u dhe bilaftë. Do bia parë që sonde për fëllim e të ashtë reagimi i besimtarit në njën e mësimit të Musaut a.s. Nëse provokosh, nëse thuhet diçka që nuk të kanë, nëse të ofendojnë, a duhet me reagu apo nuk duhet me reagu? Pa dyshim se të ndërullazër, gjithmon duhet me reagu, gjithmon. Mirë po, reagimi nuk duhet me qeni kufizuar në fjalë. Reagimi duhet tjetë gjithë përfshirës. Ndërso reagim, gjithë mund duhet me bua pëtëm. E cilë është reagimi tjetër? Ai që e bënd të vazhdimisht pejgamberi sallallahu sallam në Mekë. Pa dyshim se vëllau i Musaut a.s. Muhamedi a.s. e kishtë të njëjtën përvoj me Kurajshët. 20 vite me radhë e sadikul emin, 20 vite me radhë i sinqerti, i vërteti, besniku, më i miri prej nesh, lavdrojshin të këtë tjere që ne kemë një nipë që kush se ka, e kështu me radhë. Dhe për njëre befas, u aktivizuan me krej që ka patën, makineri, fushat nga gjitha anët që të shpallin të qmendur. Ta shpallin magjistar, ta shpallin burim i të keqes, ta shpallin njëri cili po e rrezikon sigurinë e Kurajshëve, sigurinë materiale, nga se tash me ty sfitojnë e mu, a në siguria ekonomike po rrezikohet, madje dhe siguria e përgjithshme nga se mund të sulmohemi nga të tjerët për shkak të mendimeve tua. Filluan me etiketu dhe me shpif për Muhammed e sëmë, lëllë e shpifje. Si reagon të pejgamberin s.a.s. Si reagon të Musa a.s. Si reagon të Isa a.s. Cëla është historia reagimit të pejgamberve të Allahu Gjellewale në basta asaj që e përmenë Zotë Gjellewale në Kur'an. Të ndërruazër. Para kësaj, para së gjithash, para njerëzve, para pejgamberve, si reagon të Zotë i Gjellewala kur shpifnin për te? Si reagon të Zotë i Gjellewala kur ata gënjenin për te? Si reagon të? Andaj duhet t'i mësojmë këto regula në basë të udhëzimeve tona.
dhe që reagimet tona mos të jenë të motivuara nga inati, hakmarrja e shumë të tjera që nuk kishin kur motiv i atyre që na i kena shembull. Prandaj Musa alayhi salam tha e'udhu billahi an yakuna min al-jahilin. Reagoj. Dhe dobija e parë është reagimi, si reagoj. Musa alayhi salam u distancua, do të thotë gojarisht, dhe u distancua publikisht nga ajo që ata realisht janë veshën, po me nën kuptim ju drejt për drejt. Pa nga njëre, reagimi i besimtarit për bandë një akuze, shpifje caktuar, nuk nën kuptan detyrimisht shfajsim caktuar, absolutisht, por nën kuptan reagimi i ti nën kuptan kufizim të manipulimi me të tjerët. Kur dikush thot, a pesha, mos me konë s'kish fol, mos me konë kish fol, për shambull. Andaj kur thua nuk jam, dhe njerët ndohen. Këta i thanë, po dhe këpëllat s'jam. Andaj s'paku shkaktot një debat shoqëri që pasta njerët kërkojnë argumente për të vërtetu se, cëla pole ka mire, për thonë. Prandaj, s'paku që nga njerët tjetë reagimi që nënkupton distancimin nga aja që për të në veshët. Si të qoftë, aja që është më rëndësishme atë ndërruazër, është ta kuptojmë se. Kur themi se duhet me reagu, duhet fillimisht me kuptu reagimi që ka përfshin. Duhet me marrë një shembull që po a kam cek edhe në disa rastet të tjera. Allahu Gjallahu Ala në Kur'an flet për një familje me të vërtet shumë fisnike, e që ka shumë dobi dhe ka shumë përfitime të flasim për këtë familje. Familja e Imranit, Ali Imran, familja e Imranit, që gruaja e tij realisht u zotua për Allahu Xhallahu Ala, se një fëmijë prej fëmijëve të saj do të linte në shërbim të Zotit Xhallahu Ala në xhami. Jo në shtëpi, në xhami. Shërbim namazlive, shërbim xhamisë, dhe në kohëra tjera adhurimi vazhdushëm Allah Gjellë Gjellali huapta. Inni në dhertu leke ma fi batni muharrëran fe te kabbel minni. A zot, une po e lo në dhertu, në dhertu. Po zotuem se komplet, pa asë një përfetim, komplet po ta fali pjesën e shpirtit tem dhe pjesën e zemrës time, e vladin tim, ty o zot. Fa të kabbel minja ndë e ozat për nëjë për meje. Shukaj e këtë historikë se qëllimisht u këtheva në këtë pikë. Dhe Allahu Gjallahu Ala e fali, pa e fali femër. Apo, kalët rabbi inni, o dhatu ha, unë tha, tha ozat, unë u zotova se kom e ta fali një fmi për shërbim. Por unë mendoja se është djallë, nga se djali, mashkulli, është me i përshtatëshëm për shërbim në publik. Tash kjo doli femër. Doli femër. Me gjithat, e lëri vakf për Zotin Gjallahu Ala fëmijën e vetë. Ku u rrit Marijemi, alayhi salam? U rrit në këtë familje që, para mendoni, nga dishmëria për të sakrifiku për Allahun nuk kursen nas fëmit. Ta është parëmëna gruja Imranin që ka kaja për halat tjera që si ka përmenë Kurani kur fëmin e kalona pëtën. Nga kë fis i pastër që i ka rënd të kë Musau a.s. rënd i ka të kë Musau a.s. doli Marijemi u rrit në xhami, pa dal kur, gjithmonë shërbim të Allahu Xhallahu Ala, në shërbim të njerëzve, këtu u rrit. Diri sa një ditë befas, i ndodhë diçka Marijemit, aleyha salam. I erdhë një njëri pa njohur, nuk e njifte, dhe qëfar tha, unë e kërkoj mbrojtën e Allahu të pejteje. A ju prezentua së Gjibrili, apo, dhe Marijemi nuk pat nevojë me i bëu dy fjalë
për të kuptuar e kush është Gjibrili. Ai është rrit në familjen që ja kishin mësuar Gjibrilin. E dente kush është Gjibrili. Nga se gjyshërve të saj i kishte ardhur më herët. Kishtari Jakubit, e Jusufit, e Musaut, alësame, kështu më radhë. Dhe i tha se Allahu Gjallahu Ala ka vendos, ka gjyku Zoti, ka marrë fund kjo punë, që ti ki me linda. Ishte goditje për te, subhanallah. Jënë kuptim të caktimit Allahot, por unë jëm hi në gjami me erujt në derin. Unë jëm, unë kam problem që mi kazu njerëzve. Nga se njeri ndershëm nuk e ka let me i prietu akuzat. Aj që se ka gajle autoritetin, i thujnë hajnë, i thujnë, aj se ka gajle, i gra, se ka problem. Ama njeri që ka ftyrë, njerë mi thujnë hajnë, në dy mujtës më flenë më lapën, qështë më tha, o, ka po aj gara, se di une, su ne ban njeri, njeri me ftyrë, njeri ndershëm, aj që investan për autoritet, për ndikim, nuk e ka kalaj me përbalu takë qashtut, ndo një shpifja po akuz që i bëhet. Dhe qëfar tha Mërjemi, alesam? Tregimi i Mërjemi të shtregim vete. Gjibrili tha, Allahu ka vendos, dhe Allahu kur don, a i bën që ka don, ka morë fund kjo puna. Mërjemi e fshehë të shtatë zanin, nga se i rritej, të i nisë ardhë koha që s'ka mundësi me mshef, iku, shkoj largë qytetit, i erdhën dhimbjet, ollën, këtë është kjo shiko, histori më rëndësi, dhimbjet e lindjes, sprova, ngarkesa, dhe tha, ja lejteni mi të kableha dhe vëkun të nësjen mënsia. Ma mirë kështë me qenë për unë me dek, para kësaj dhe kështë me kone harume, s'ka mërjem, heq kur kush mësë me mdit mu, se me pasku, për shka tha kështu, jo për shka këdhimbjeve, jo, asë për shka këthmiot, pa për shka këse qysh me i dal njerëzve lapëtëm, musë më ka prej këma shkull kur, në s'kom burë, po e s'ka dhejt është halë këtë ti, se kush jo mune Allah, qka kom dohtë? E muri, fe gja e të kau me ha të hmilu, erdhë, tek popë dhe saj duke bartë, ndorë, si e kam pa, me i herë, asë pa pytë, e ku e more, asë pa pytë, mësë është dikuj, absolutisht, si e kam pa, ndorë, thanë, ja u këte Harune, o motre Harunit, ti babën se ki pasë kësi fanire, asë nonën, o ma kenet umu ki begija, asë nënën se ki pasë lavire, ku dole ti? Tri pika, pëtën. Nonën se ki pasë, ku dole ti? Ma kene e bu kimra e sëuin, babën se ki pasë burët keq, pasë nonën se ki pasë lavire, ti ka dole kështu, pëtën, donë ti e që kja. U deshtë me ragu, u deshtë me ragu, pëtën. Si reagoj Mërjemi? A ju tha, vëllahi, billahi, nuk ka arë Gjibrili, nuk është, e dinde se gjithë tha këto jenë debate, nuk silin dobi. Qëfar bëri? A ju tha, inni në dhertu lir Rahmani sauma, unë sët, a gjeru shumë jëmë, jo pa bukë, pa fjallë, se sauma është gjitha përmbajtja, në qka që përmbash nga buka agjerushëm, përmbash nga fjall agjerushëm. Tha unë e sësë flasë, fe e sharët i lehi, e këthej gjishtin ka Isa a.s. A të thënë, kejfe nuk kelli mu, me në kene filmehet i sabihia, ta qysh me funa me këta, na me ty kemë pun, letë i thmin. Aja bëri me gjisht ka fëmija, këtë ashtë fletë për mu. Nëse unë flasë, nuk do të arri kur mi u bind juve së në s'kon faj. Nga se kësoj radhe, do të tëtë keqkuptimi është i nivellit të atil që nuk krymë pun fjallet. Duhet me intervenu vepra. Andaj Allahu Gjellewala i tha Isaut, fal. Dhe tha, inni Abdullah. Tha, unë jam robi Allahut. A ta një lë kitabe. Më ka jep librin, të vratin. Më ka jep ingjilin. O gjallë një nebija dhe më ka bo pejgamber, kjo realisht do të më bëngë kështu Zotë Gjellewala, por foli Isa a.s. Reagimi i Mërjemit të nërozë nuk ishte reagim debatesh, nuk ishte reagim diskutimesh, nuk ishte reagim ngritje zërash, nuk ishte reagim shtytjesh, asë një nga këtu, edhe pse
edhe po të reagante e kështu Mërjemi a.s. Nuk do të ishte diqka e pa e pa zakonshme. Prit një pak t'ju kalzaj. Ma dje beni Israelet nuk e kam pas të pa zakonshme të ndodhin këto gjëra. Nga se ka pas shumë qudina ka ndodhin vaktyna. Ka qenë normal me kuptu që ka orë Gjibrili e ka po këto. Ate në mësu se kam pas mira pejgamber. Me gjithat, gjitha këto ila. Prandaj, reagoj me vepër. Reagoj me vepër. Dhe kështu reagon të Musa a.s. Dhe kështu reagon të Muhammedi a.s. I than magjistar, e i than gjithçka, asnjëherë nuk reagoj në bazë të akuzës që ju tha, nga se e din të se ata e din kush o kjo aftën. E dëshërën të rënën të akuzët e tila me veprët e tija pëtën. Jo me fjallë, me veprët e tija pëtën. Pra ndaj të ndërlozër, kush kishte më shumë hapsir për të vepru kundër tjetërit? A më shumë kishin hapsir dhe mundësi për të vepru Kurajsht kundër Muhammed a.s. Apo kishte Muhammed a.s. më shumë hapsir dhe mundësi për të reagu kundër Kurajshve? Si është situata? Më stëmë 20 me një, 50 me një, pa krahasu shumë. Dhe prapë se prapë, pejgamberi thonë, me vepra i mposhti atë. Me vepra i mposhti. Nuk ka ndodhë, të ndërën lëzër, nuk ka ndodhë, që të vjenë dikush në Mekë, e të rrinë me pejgamberin, sallallahu alajhi wasallam, të janë dëgjën fjallët e ëmbla, e të jashe sillet e mira, e të jashe adurimin e bukur që e bënd të përzotin gjallë levara. Nuk ka ndodhë, që me e pa dikush, heshtë razi duke reaguaj, e që të thëtë mire kanë Kurajsht atë. Ska ndodhë kështu atë. Nuk ka ndodhë kështu. Madje, ua kam përmen, Utbe ibn Rabia, ishin Kurajsht e Mekës duke nejtë, largë. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke bëj ibadet në Kabe. Tha Utbe ibn Rabia, po shkoj tek Muhamedi, pja bëj një ofertë. E dini ofertën, se cili paragraf i ofertës më banal dhe më ofendu se tjetëri. Para më ndojemi i thonë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, jek ndorë nga kjo që pëtë vjen, ta gjymë një grutë mira, pëtën. Subhanallah. Kjo është ofendim i skajshëm, kjo është banalitet, që është turp me e përmena, pëtën. Të mja pa thonë, pejgamberi dikush, kush e dikush, po u, njeri elitar, u të bëjë bërëbija, elite Kurajshve, Allah ishte në qëmim atëm. Dhe të provokon gjdo qeliz të brendshme, me reagua dhe keq me reagua, pëtën. Si reagoj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? E ndëgjoj diri në fund. Thash gjdo paragraf i ofertës më banal, më ofendu saj para prak. A i ndëgjante. Kur undal së folër i Utbe, tha, e ferag të ja, Ebu Walid, e kryve, nuk i tha o Utbe me emër o filon, por prap e ndërëj me emën, me i thirë në kohën të asaj kohë arabin me baba i filonit, ka qenë derë ato, ka qenë derë. Për të asyje dhe ata që s'kan pas mi, kanë marë kësi oficesh, veç me ku ndërru. Për me Aisha radiallana s'ka fmi, mirë po është njërë me Ummu Abdullah, nënë Abdullah, është nërë me pas, dush me pas një titull, cilë e shkollë u kona, ato. Shikoj pejgamberin nuk i tha, o jaran, për shembull, Allah kjo është e madhe. Jusufi alayhi salam, kur jemi tek komunikimi, si i tha ati që e monte në burg pa drejtësisht e monte, i tha, o mret aftën, mret je, ti kjo është nivellit, pse ti pa e keq përdor pozitën e mretit, kjo është e jotja. Ama on nuk bin nivellet të në nëqmimit të të përbuzat. Andaj i tha, ja e ba valid, o baba i validit, e kryve? Tha po, tha fesma i dhen, ta shë nga për meje. Ama bu në ofertën, nga e përgjigjën e pëtën. Ja lezoj disa ejtë e surës Hud. Dhe duke i lezuar ejtë e surës Hud, po thuaj se, subhanla, shafitej në tokë, Utbe ibn Rabia, nga fuqia e fjalve, që i ndëgjën nga se ishte arab dhe ishte letrar,
e din të shumë bukur se këto fjallë pe i kujtë vinë. Kër e përfundaj pejgamberin sasarim, asë një fjallë, unë ngret otë bejbën rëbija dhe shkaj, duke ardhë rrugës, po e shë e bugjehli, po e përcilë ftyrë, ende pa ullë otë bejbën rëbija, që fa i tha e bugjehli? Tha, je ardhë me një ftyrë tjetër, ju më ato që shkove, që ka më bua, pëtham? Së është e ftyra që shkove me ta, tjetër ftyra kjo që i erdhë ti me ta? Tha, une e kumni një fjallë që nuk mune me muhu së është shumë amëllu Allah, pëtham. Fjallë ma të mëllë, edhe fjallë ma që realisht të pushtan, fjallë pushtuse, në kuptim pozitiv, të merë me vete, ishte aja që i ndëgjohë nga Muhammed a.s. Ka se tjetër është me reagu me fjallë të Allahot, me mrekullin e Zotë Gjellewala, dhe me i gjithë ajetë të duhura, e tjetër është me reagu me fjallë të tua, që përzien me inatë dhe me mlefa, pëtham. Kështu reagonin, pandaj po me reagu, por me vepër, po me reagu, por me histori dhe biografi, po me reagu, por me fjallët Allahut dhe me mësimet Allahut Gjellewala. Ndërsa, gjitha format tjera të reagimit nuk janë pjesë e historisë edhe biografisë e këti karavani, janë të tjerë vaptu. Prandaj edhe me një rast, kur unë nënqmua në përshëndetja pejgamberi s.a.s. reagoj me këtë dytën, njërzorën, Aisha radiallahu anha, dhe intervenaj pejgamberi sa më tha, jo kështu, apëton. Kështu ja, gruz veta, jo kështu. Edhe pse ajnë dhe gjoj për buzjen, jo kështu, apëton. Raga, po raga me atë që të kanë ty. Pra ndaj të ndërlozër, shkurtimisht, nëse tema ragime nërtime madhe, i po duhet të kuptu një gjë. Nëse duna me e përmbledh metodën që duhet me e ndjek për ragim, ka shumë pika. Kjo reagim nuk kupton në familje, në punë, kudo koftë, kudo që ti si musliman, mund është me u provoku, mund është me u ofendu, si njëri mund është me u nënqmu. Pa biga i rihak. Nëse dëna me i përmëllet pikat, thashtë në të shumë ta. Po du me i përmën, veç një tri shpejtat. Bi cilat pika ndërtojt metoda e pejgamberit dhe sëmë në reagim, ose në mbrojtje, metoda e Musaut alayhissalam, metoda e Mërjimit, metoda e njerëzit për zgjedhur. E para, pika e para është reagimi në bazë të vlerave. Duhet me reagu duke i ruajtur vlerat. Në qoftë se reagimi, do të thotë, është i ndarë nga vlerat që ke besuar te, nuk është i legjitimuar. E kuptove? Unë kam vlera që besoj në to. Edhe unë në bazë të tyre veproj, edhe flas, edhe komunikoj, edhe lidhi miqësi, po edhe reagoj. Dhe nuk ka ndarje mes vlera që kom besu në ta, mes sjelljes time dhe mes mënyrës së reagimit të më. Kjo është e parë. Dhe ti gjeje 23 vite provokimet vazhdushme, sin meken Medine, nga pe, që i ndodhen pejgamberin, gjeje një herë që ka reaguar një reagimi cili nuk përputhet me vlera që ka thirën te. E marrë me i thonë dikush, ka dalë ja Rasulullah, një është në gucin, të shoha njërë, ka dalë, mësë në zej i fartë. A ka ndodhë në herë me i thonë kështë? Kur, aftë? Kur? Kur se ka thonë? Asë një herë nuk ka dalë jashtë të vlira që ka besu në to. Pra ndaj e ta kanë vazhdu, por dhaj ka vazhdu, aftë. E dyta të ndërruazër, reagimi, mos të kufizohet në fjalë, por të përfshin edhe veprat. E kur bëhet tërsi reagimi, ku përfshihet fjala dhe vepra, përqindja shumë e madhe duhet me i taku, kujt? Veprave. Ndërsa duhet mjelon një hapsir dvogël, fjalëve, edhe atër si Musa, alësa me thonë, a u dhe bila, po unë s'jam bre kështofë. Po kur i një mësu me më pomu, unë s'jam kësi, kaqë. Edhe këto kur e lipë situatatë. Dhe regulli tre që du me përmanë është që të ndërdozë reagimi në që se duhet më bo, si metoda ose pika e kësaj metodologi është që të ketë mundësi besimtari të bën reagim i cili realizon dobi ose eviton dëm. Në që se reagimi caktuar mund të shkakton dëm matë madhë, të nëzit zhurëm matë madhe, apo atë realisht
duhet me pas qasje tjetër. Prandaj të ndërmëzën nga kjo që Musa që më thënë, a marëm se po me ragu për mësohu që isha. Dhe aja që e përmblidhë tërë këtë është se gjdo kush duhet me ragu në bazë të kompetencave edhe pozitës që e ka. Në bazë të kompetencave edhe jo pozitës. Donë si kurse është edhe në gjitha aspekt. Në gjitha aspekt. Dijet ku reagën filoni e kur fisteku. E ku reaguat sot. Prandaj duhet më mësu me reagu në bazë të nivellit përgjësive edhe kompetencave. Pika e dy që du me përmanë është nga e që marëm të nërëzër Allah Gjallewala me ka mundësuar që të arrim qëllimet shumëta njëtë në kësaj bote. Qoftë ato që kanë të bëjnë me dobinë tonë në këtë dunja, apo qoftë ato që kanë të bëjnë me dobinë tonë në ahirat. Për të gjitha këto qëllime, për të gjitha këto objektiva, Allahu ka përsatu sebep. Sebep për këta është i kjo. Dhe Allahu shumë e danë kur robi ja qëllon sebepit. Shumë e danë. Nga se kur robi ja qëllon sebepit, edhe i përmbas sebepit, gëzohet Allahu Gjallewala se robi tash kom e mritë e funi. Nga se është në rrugë. Prandaj, si kur se kemi se, kemi sërës tjera. Kur robi pendohet të gëzohet Gjallewala, a gëzohet Allahu shumë. Ma di ka sildh, pegam shumë shambull, se gëzohet Allahu më te përse, që gëzohet një që i ka upë devja në shketin, e mbi devje ka pijen e ushqimin, këtë i ka upë. Parna i në shketin në grati, as mjetërës për të uhës, as buk, as ujë, që bënaj? Ushtremi një pëmë dhe veç për përët me dekin në grati, se s'ka mu, përët dekin. Dhe kur plëkshtohet e lodhët edhe përët vdekin, në vendë se më jarë vdekja, i erdh jeta, i erdh devja. Dhe i këcej pej, pej gëzimit e kapi devën dhe, tha, Allahume, ente abdi wa ana rabbuk. Tha, o Zotë, ti e rubi e më një mëzutit. Ah, ta mi shiddet il fereh. Tha, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gabojnë nga gëzimi i madhë. U habit, zike që me thonë, u habit. E ka pru këtë shambull, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se Allah të konë shambulli ma i madhë. E larga se me përjasu, po, a muni me pasë a gëzohet Allah kërë dikush pëndohet? Pse? Kanë thonë djetarët, një pjarësive është se, ja ka qilu se bepit që e pajton me Zotin Gjellë Gjellalu. Që shtu pajton që pejta për. Kejtë që ke prish dhe i tash me mu, tash jenë rrugë për me qilu për. Andaj i gëzohet se jenë se bep. Pra ndaj kujdesu për se bepe që Allah i ka vendos, edhe pse në është ta duke në kare qëtit shme për. Mësohu për. Nga se Allah të bare këtër të ndërrozër, aj e shfaq, aj përcakton se bepe, në bas të dijes dhe ursis, pa u konsultu me rëbë të veta, fa. Së në veta njeve. Prandaj, Allah ka vendus se bepe me e kuptu fjallën e ti. Meri se bepet, rahati. Allah ka vendus se bepe për me shku në gjennet. Njeki këtë se bepe, shku në gjennet. Allah ka vendus se bepe që një jetë bashkërtore me kone lumëtur. Zbatoni se bepet, keni me kone lumëtur. Ka vendus Allah se bepe se qysh arrijet një lumëtri familjare. Njeki se bepet. Mirë po i kene injëru se bepet e qka na gjetë. Shumë normal. Pak na ka gjetë se qështë a këna shkelëm. Shumë normal ka po. Këthau të se bepet. Andaj, se bepet. Shumë më rëndësi se bepet. Dobija tretë, të ndëlozër është. Në këtë regim bëhet fjallë për një vrasja, apo? Po nuk po djetë vrasësi. Nuk po djetë vrasësi. Dhe nuk kishte bash e thjesht kjo se nuk po dihet vrasësi. Nga se ai që e ka vra këtë viktimën e ka marr trupin e pajet edhe e ka gjujt te mahalla e fisit. E pastaj Saba ka thon ky fisi kjo mahalla tjetër e ka vra. Që me ishtin konflikt do të ishte rrezik që të bëhet luftë civile, që quhet në kohën bashkore luftë civile. Një popull mu bo kërsh me zveti për njëri. A dhe ishte shumë më rëndësi me e gjithë Allah kush o kjo vrasësi. Nga se me këtë zbulim ndodhë të siguria, stabiliteti, shoqëror të ndërlazër. Mësimet e kujt garantuan stabilitet? Kush e kthej sigurin prapë në shoqëri?
Kush e evitoj mundësin e luftës dhe gjakderdhjes? Kush? Mësimet e Allahu Xhelalu Xhelaluhu luftën. A ju tha, bëne këtë, u bëhë zgjidhja. Pështun për luftës. Andaj u komcik edhe tek mësimet e dybive të Ademit alejsalam. Në qovë se respektu mësimet e pejgamberve, s'ka urrejtje, s'ka gjak, s'ka luft, që se respektuon ato mësimet njerëzve. Nga se pejgamber të Allahot kanë ardhë me i pajtu njerëzit, pasi që i ka fut në konflikt shejtani dhe jepë shëftën. Edhe kujtja. Mësimet e pejgamberve kanë ardhë me uasir njerëz sigurin edhe paqen edhe mirësin, pasi që ata e kanë humbë, si pasoj e lakmise, gjelozise, zrise, kështu më radhë. Andaj qëta, qështu e në pejgamber, gjithmonë qështu e gjonë. Pajta këta, largu e këtë shërë, mësaj e këtë ignorantë, këtheju njëtë e disponimin, shërë e këtë me lene Allah, qështu gjithmonë pejgamber të në konë. Pra ndaj edhe roli unë do të me qenë kështu. Pasu se pejgamber e kështu janë, evitojnë konflikte, pajtojnë mes njerëzve, largujnë për qarjet, këthejnë disponimin mes njerëzve, e shumë të tjera që kanë bo pejgamber. Pra ndaj shiko sot gjaditës, dje, nesër, pas nesër, sa ke realizun nga misioni pejgamberet Allah Gjellewala për bol njerëzve. Pra ndaj të ndërlozër, ju veç musliman që na po themi, por shumë nga filozof dhe mendimtar me të vërtet eminent të shumë kuhrave kanë thënë se mësimet e Muhammedit alayhi salam janë garancë për mbarvajtjen e jetës mbi tokë këtu. Mësimet e këtij burri janë garancë se do të japet e drejta çdo kujt. Mësimet e këtij burri të madh janë garancë se padrejtësia do të shkon duke perënduar. Dhe sa më tepër perëndojnë mësimet e pejgamberit, aq më tepër lind dielli i zullumit. Dhe kjo është çështë shkon kjo puna këtu. Nga se i ka dërgu Allahu Gjellë Ora pejgamberin sa ose në kur, në kohën, kur djeli i zulumit ka qenë në kulmin e tij, apëtëm. A ka qenë qështu? Shikoj e jetën e njerëzimit, ju veç Arabve, njerëzimit si ka jetu para se marë Muhammed e sëmë. Kur erdh aj, si e tëj aj, apëtëm, si ishte njerëzimit. Qështu të gjithë mund, ku ka besimtar, ka pace, ku ka besimtar, ka siguri, ku ka besimtar, ka rahati, ku ka besimtar, ka besnikri, ku ka besimtar, ka përgjegjësi, që shtot duhet me konë. Nëse e kena dalashi dikun, duhet urgjentisht me përmirësu nga se e kena bërë që mundit pejgamberve, që ata u munduan që imazhi tyre me qenë pak më nëryshe, se aja që sot dështa po prezentohet apëta. Dobija tjetër të nëzër është se Allahu Gjallë Gjallë Hu e qëtë hakun shesh me qëka do kuftë. Me qëka do kuftë. Subhanallah, bëhet fjallë për një, më akuzu, u shpif. Nëse këna vra, ja, më haltonër, që ju se këni vra, ju e këni vra. Këni dosh me amarë pasunin njërit. Se këna vra na, për në u akuzuan për vrasje. Dhe me të vërtet ishe situatës e kletëshme. Pe i katë është me gjithë kështë e ka vra. Ata se këshin, ju mungonin shumë, shumë dështa mjetë për zbulim. Por edhe me kona të mjetë, shpesh e rëndodhë që nuk gjindet kriminelja, nuk gjindet vrasësi, mund të fajsohet pa fajshëm dikush. A e qitin shesh Allahu të vërtetën? A e shfajsoj Allahu Gjelle Gjelalu një mahal njerëzish dhe e demaskoj fushatën e vrasësit që fajnë me qitë dikun tjetër. Andudhi! Allahu e qitin shesht vërtetën dhe demaskoj intrigat e ndryshme me qka kur ty e mu sta mërmenja të. Kur? Ndo është ta përshamu dhe diku dikushum, hajt me thonë, hajt ti me na, qysh Allahu Gjelle Vora kish me e këtit vërtetën. Përshamu, vëllë, ja që një smunje tronë, vrasësit, edhe aja shesiklet në mundimin, thot nështë Allah, për shambull, e qëtë shesh Allah u gjellëva se një thmi, se kështë panëzun gjumi nëtë, ne ka po, e se ka po, për shambull, është betohem në Allah në madhë, asë mu, asë juve, kur së në këshku menja, se vrasi ka mu uzbulu me kofsh të lopës, kur, me një kofsh të lopës, preke dhe kene marrë, kur kështu, pra ndaj, ti njeki se bepet, ti bënu i mirë, qysh Allahu demaskan dhe shfajsan dhe pastran, ti ke mu qudit,
qysh ka me dalë në shesh, do të thotë edhe aja që potentuat një vishet muslimanëve se kush janë, qka janë, kush e pejgamberi ty, ama ti bën sabër, dhe silësim pas parimeve dhe ullzimeve dhe me maturi dhe me ullësi, ti më zvullas për ndryshe, ki më u qudit, kush dele dhe thotë, vëllë, na nuk e dim, kush dele dhe thotë, për shambull diqka që janë rezit e para të ati dili, që kanë me tregu realisht se, a janë musliman faktor të stabilitetit apo nuk janë apëta? A janë mësimet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam faktor të stabilitetit apo nuk janë? Allahu këtë e bënë qysh dënaj vetëm. Aja është fa'alun lima jurid. Aja bënë qka aja dënë. La mu'akkibe li hukmi. Allahu thotë nuk ka mundësi me i vendosë presje kur kosh gjykimi ti. Aja thotë pikë ka marë fund. Aja bënë qysh dënë. Me lopë e me dele, e me qka dënë ajë vetë, të ndërlozër, e qëtë shesh vërtëcin e dinit vetë, apën. E qëtë shesh pa fajsin e umetit e Muhammedit, sallallahu sallam, në qovë sa ata i marën se bejpet, në qovë sa ata silën si pejgamberi, sallallahu sallam, nësa ata e ndjekin moralin, edukatën e ti, povë Allah, apën. Me lejën e Allah, gjëllë e vala, në qovë si ndryshe, atërë do të bëhet prapë ndryshe, po jo mirë. Allahu na ruajt. Dobija tjetër të ndërlozër e kësaj është se në këtë regim sikur se shpesh herë në Kur'an, çdo faqe në Kur'an, subhanallah, të shfaqet madhështia Allahu xhallahu xhelalu dhe madhria e tij aftë. Shiko, u vroni njëri, ata kojshitë vetë në tokë se kanë marrë kush e ka bërë. E mor vesh Allahu xhallahu ala mbi shtatë qiell aftë. Ai e ditin. Ai e njeh. Pra e kjo të bënd që të edukosh në frymën e njohen se Allahu xhallahu ala. Ai e din fshesit. Wallahi më shef çka dush, bo çka dush. Ai e din. Ai e din. Edhe mjafton që ai e din. Mjafton kjo, gazet ai është gjykatësi aftë. Para mendoj për shkakun këtë botë, në njëri mundohet mi mshef gjurmët e krimit vet. Mundohet mi mshef pi babës, pi nonës, pi koshive, vet gjykatësi din gjurmët. Tjerës, kërkush di, komarit, kërkush se ka marrë, pa e qaj, haj bolasht, haj qaj, qaj zban me dit, pa thamë thujza, se tjerët, e po, jo, kërkush duke din, kërkush se më ka po, vetë gjykatë se më ka po, e qaq, të ndaj, qka të vynë me mshepi njëtë, kër gjykatë se supraj me din, Allahu gjellëvër, aje që kom me gjyku, e din qka ke bo, e ta në qka ka, aje ke mshepi këtia për ati, ndaj, mësë mshef nga dija Zotit. Mosu më shëf nga shikimi Allahu xhallahu ala. Ato që ka kemi në zemra i din Zoti xhallahu ala. Andaj të shpejtojmë të pastrohemi nga xhelia, nga xhelozia, nga lakmia, nga vepa të këqija, ka se Allah po i shet ditë për ditë zemrat tona e po i themi Allahut, Allahu akbar, Allah është më i madh, ai përshën zemrën si orë u bjam. Hala ka diçka më të madhe se ona, po heqë afton, heqë. Heqë. Ne vina nin xhamatin saf, Allahu akbar të thon, Allah është më i madh, ai na nin. Po Allahu xhallahu ala apo ndin nga zemra sa që ashtu sa ai është më i madhi. Apo prandaj duhet që me Allahun xhallahu ti pastrojmë çështjet. Tek Allahu ti më të pastë, tek Allahu ti më të mirë. Të ruhemi nga Zoti xhallahu xhelaluhu. E pastaj nëse të ndodh diçka, çka do të ndodh? I thuash Allahu xhallahu ala, ti e din o Zot. Tash a më lupa me çka e bën ti e din? Ama ti e din që unë çështë ato. Prandaj Allahu xhallahu ala për me i pastru robët e vet nga ajo që u nveshtin padrejtisht e që ata nuk ishin ashtu, thash ka bëu çudina, ka fol fëmia Sabia, një avdet ka fol. Fol lopa e rrok në fytyrë, deknin ai quhet në kom, thotë që kem ka vrarë pa dest. E bën Zoti këtë ato. Andaj te ka mbështetur, bën u mirë me të, mundo mu pajtu me të, bën u sinqert me të, jo me mua as me ty as më kërkon, me të. A i letë njësit mirë, qysht një Allahu Gjellera, qashtu sillu, dhe lavdatat e miliarda njerëzve, mos të ndrojnë përceptin për vetën se së të krymë punë vë Allah, jabdo. Ki me konë të ka Allahu qysh ajt një, jo qysht një njerëz, jabdo. Pandaj, bëhu i mirë me të, jabdo. Dhe shiko fuqinë Allahu Gjellera, fuqia e ti. Allahu Gjellera, vë Allah, të ndrojnë, ka mujtë, me thonë, qunë kom. Kun! Dhe e mu qunë kom. Feja kun, bëhu. Aj me qka dënë bëndrëshima, vëllaj me qka dënë.
Prandaj, vëllai i nderuar, motër e nderuar, kur mos u zbohat kjo punë. Po ti mundoh me bu sebepin, pastaj leja Zotit Gjellë Gjellali huapëtën. Nga sa i pëdeshi, si kurse kanë thënë të parët. Në qofë se qilje dhe toka bëjnë marveshje, apo me të shtypë. E ku kime shku o lavëtën. Qilje dhe toka thonë qitë rabë, penzojnë e përfuni, apëtën. Nëse i mbështetë në laun, a i gjënë rrugdali, apëtën. Te ka i mbështetu. Te kaj, si kur se tha Allahu Gjallahu Ala, wa te wekkel ala l'hajji ledhi la jemut, mbështetu në atë që është i gjallë e që nuk vdes. Aja është i gjallë. Prandaj, këtu e kuptojmë fuqinë Allahu Gjallahu Ala, dhe ne duhet të ndërrua vdes dhe motra, vazhdimisht në Kur'an, të shfletojmë faqë të Kur'an, të gjejmë këto vende, ku Allahu Gjallahu Ala prezenton diturin e ti absolute që të din çdo gjë, fuqinë e ti absolute që ai bën çfarë të dan, që të nashtohet besimin te, që të nashtohet mbështetjen te, që të nashtohet kujdesin ndaj tij e kështu me radhë. Nga se nuk mund t'i përmirësojmë raport me Allah Xhallahu Ala me diçka më të mirë se me njohjen e Allah Xhallahu Ala. Kush e njeh Allahun e ka më lehtë me u përmirësu. Dobia e radhës të ndërozës është në tregim e thuhet se i vrari ishte i pasur. I vrari ishte shumë i pasur. Por nuk ishte të afërt përveç një djalë vllaut. S'kishtë të ofërën, një djallë vlaut e kishtë. Dhe ajtë djallë i vlaut, supritke me dikë, o, mi gja për me mërë pasinë, supritke. Subhanallah, s'kishtë kur që heqë, këj thë kej që kam tipët i lopën. Po vëqë, du të me dikëne. Edhe pësa ishte, si mbas të transmitimeve, i më shuar e kështu më radhë. Po këti, supritke. Edhe, dhe kemi anreqë, mi gjës me dikë pak maherët, atëm. Po ajtë pak maherët nuk desaj, desh me saktifin Allah, gjallë o prapë. Po, i shkreti kjo që ngarkoj vetën me këtë vrasje. Deshti me evra, mi abonit keqe një njërit për mi amarë pasurin dhe ajme përfitu. Qështu e planifikoj e përfitu? E qështu i dulli? E humbi edhe agjen, migjen, e humbi edhe pasurin, edhe humbi lirin e vetë, nga se unë dëshkua. Pra ndaj të ndërdozër. Merë në regull njët. Allahu Gjallewala thot para kësaj, Allahu thot në Kur'an, aj që i ka vendus ligjet në qilë në tokë, aj ka thonë, Wala jehiku el mekru es sejiu illa bi ahli. Allahu thot në Kur'an, nuk i kthejt e keqja e kurthit as kujt përveç ati që e ka thurë, aftën. Ka mu pështjel në rjetën e kurthëve aj që e ka qenis kurthin, aftën. Qështu tha Zotë e Gjellë e Gjellë e Lohëve, edhe kjo pështelë qështu apëtën. Pak u borë mujnë shëshni, nërmanë se sprover kjo Zotë e Gjellë e Vasë pranë, a ma dulë shesha apëtën. Edhe Jusuf e Lësonë, pak e vujti ka pak, po ja paguti Zotë i Kejtë apëtën. Ska je kur gjë Jusuf e Lësonë, ja paguti Allah Gjellë e Vala apëtën. E dulë shesh. Vetë ajo që jaboni atë shërë tha, el ane has hasal hak, që ka këshpreje Kur'anune, has hasal hak, dy ere, u qërësu si dili u bojë vërteta, s'ko pikë më dyshja, e në rrëvët tu, unë e kesha e që e bojë në tërë. E pa, kush rronë të? Kush rronë rjetë? Dhe të e që e thurë i rjetë në tërë. E që djetën të Jusufit, ti ma ke bojë, ti e kunaj, unë e s'ku më dashtë, ja prunë i Allahu ditën që me thonë, e në rrëvët tu, publikisht, apë. Publikisht, me thonë atë. Prandaj, të ndërlëzër, nuk arrijet kur asgjë e suksesshme në dunjë me hile apo. Kjo s'bëhet kur apo. Wallahi, duke ja mohu dikujt mirat, mos mendo se privatizohen sevapat e dikujt e i merr ti ngritesh kur apo. Mundet dikush më bëni të mirë, pas çka ka bëj zmetën më rrit. Apo vjen dikush edhe thot, unë ja bëj zmetën. Ja merr dikujt punt, ja merr dikujt angazhimin, ja merr dikujt kontributin, edhe tenton me urrit mbi njerëz të dikujt. Shkurt të kjo, thëmë. Wallahi veç kur të bjenë, bajagi e dhimshme është, thëmë. Bajagi thyrje ka masaj. Bajagi keqë thejat njeri, thëmë. Në qëfë se dënë më ngritë mbi njerës në dikujt, kur më se bo kabul këtë. Pranoje djerësën tënde, pranoje mundin tënde, pranoje vla, begati që ti kepë Allah, që ka që je, ku ti kepë ma shumë, thëmë, alhamdulillah, esë për para. Mirë po me zili, me inat, me gjelozi, kur s'ka sukses, në dunja s'ka sukses, paramena, ku dunjaja
ecim punt. Para më në ahirat ku është këtë paq, që është ka mundësi me pasë ato? Nuk ka mundësi ato. Prandaj, edhe ata që tentuan do të thotë me i arrëmby ndershmërin pejgamberit aso me marë për veti, najna të ndershmit e kësë është u ladhen vëllatën, u ladhen e në fund e morën vesh njerëzi ku këtë konë gjithë pa ndershëm jamë, përse këna adin napë. Qa është ata që tentuan me i arrëmby ndershmërin Mërjemit, që jetjet e pa ndershme e ata gjelozët, apo? Prapë se prapë, Zotë Gjellewala e bëri të ndrysh apë. Prandaj, vëllaj, kurë në kurës, me hile nuk ka sukses. Ka përfitim momental. Sa të dikush, unë e këmë bëjtë dyre, më ka, apo veç, është dikun një rjetë, mundohu më pasu para se marë se talinë të komërë. E ka qitë dikun Zotë Gjellewala. Vëllaj, gjithë njeriu që dënë me intriga, me hile, ja ka vendosë Allahu një kurë dikun apëta. Nëse mrinë mu përmirësu para kurthës, lëmija e apëtën. Nëse nuk mrinë, bajegi keqë ka mu pështilë në rjetin e kurthët, që suni i ka skush, ati kurthët që Allahu ja vendosë njerëzve që jetojnë me intriga, njerëzve që jetojnë me shpifje, njerëzve që tentojnë mu ngritë mbi autoritetin dhe djersën dhe mundë në dikujtë. Kjo së në bëhet kurë apëtën. Përëndaj, këtu e mësimet e shumë të thashtë që dalin nga ajo që Zotë Gjellore ka përmenë në kodrë të kësaj. Dhe e fundë që du me përmen të ndërlëzër është se Kurani neve në jepë një bazë. Kurani për neve është edhe një fjallor që për mes ti ne i kuptojmë fjallë të mira, punë të mira, po edhe punë të këqi japëtë. Andaj tim Kuran që nga fillimi kur të dojmë me lezuë diri në fundë edhe në këtë rast të këmusa Alisa me shese, nga veprat më të qortuara në Kur'an dhe nga veprat më të shëmtuara në Kur'an është ignoranca. Gjahil me kona për njëri. E ignoranca të ndërlëzër nuk nënkupton munges informatash. Ignoranca nuk është munges informatash. Këtë Kur'an nuk e qortan shumë. Këtu kërën nëzitë, thëtë, mësa dhe informahu. Ajo ignoranca që Kurani shumë e godet dhe shumë e qërton është, kur njeri ju vepran, vepra, si kur bën dikur që zdin, a kjo e din e pëtën. Që kjo është ignoranca që keqëm. A ti që nuk i kryu në punë informata, a i e din si kjo punë e keqë, edhe e bën, një si kur se e bën e që nuk e din. Andaj, shikoni të ndërëzër, Kurani të gjykon me vepra, jo me dijeftën. Aj që e ka dit një pun të keqe, sa është, por se ka respektu dijen, e ka bëhat pun të keqe, në bas të epshit, jo në bas të dijes, Kurani dhe të ignorant, unë e di, ti e gjahil, vlerësimin e dijes të japëm, me pun të uafëm. Për dhe s'ka kërkun Kuran, apo se në gjennat ju një bima kuntum, ta lemun. Ta lemun s'ka kërkun. Këni i në gjenet në bazë dhe që e dini, që i ha kësu kërkun s'ka dhe. Bima kuntum ta melun, po. Në bazë dhe që keni vepru, po. Mëja është para lës. Kudo që leja është para mës, s'krym puna, po. Ta lemun me lë, ta lemun, ja. Ta melun, po. Bima kuntum ta melun, ko. Këni i në gjenet për këtë që keni vepru. Këni shpëtu për këtë që keni vepru. Ama s'ka kërkun për këtë që keni ditë. Prandaj, mos umbur me shumë informata dhe me shumë dije e të nënqmësh të tjerët, ndërso ta nënqmësh ma shumë vete për shkak se po e shkel me punë të tuje, me vepre të tuje. Prej Musa tha, Audhu Billah, Audhu Billah, une po ju mësoj me madhnu Allahun, ta një po ju po bëja i gara. Kështu bëjnë ignorant, gjahilat bëjnë apëtë. Nëse Musa kërë muhej këtu, se nuk është ignorant, nuk e pat atë ignorantë nëse, ju po këtën që një nuk e di që është haram me buhaj guarë me finë e Zotit ta? Jo, ba, ta e kanë di që ati këtë punë haram. Mirë po, ju po mëndani se unë, ka të shumë po zhveshtën nga dhja ime, dhe po vepre si një ignorantë, si kursaj që nuk e din se nuk duhet me më utalë me fjallë të Zotit, nuk e pojnë këtë punë Allah. Për ndaj, vepre është taj që edhe të Allah o gjellë oa të jep amnin atëm. Të jep amnin.
mundo me marë emën të Zoti me vepra, jo me reklama, jo me tituj, jo me emna, jo këtu sa ma pak, sa ma rallë përdor tituj të mlaj, e sa ma rallë përdor reklamat mlaja, mundohu me vepra me marë emnin, nga se që kjo është emërtimi më i sakt i mund shumë ato. Më i sakt i mund shumë që kjo ato. Dhe që kjo është emërtimi të i vërtet, që kjo jeti me punë dhe të uafë. Dhe këtë në e dëshmëj edhe Musa, alehi sëtë të sonë. Dhe dobi tjera të shumë të atë ndërruaz që kanë të bëjnë me këtë regim, mirë po, këto ishë në disa për atyën që disa me i prezentu para jush, thash si tituj dhe si disa sërime do të të shkurta në lidhje me çdo dobi që përmendson, duke lutur Allahun e mënduar që të na mundson që të përfitojmë nga ky Kur'an, nga ky libër i madh i Zotit Xhelal Xhelalu, të përfitojmë nga ky burim i dijes, e i punëve të mira, e i vlerave, të përfitojmë nga ky libër i Zotit Xhelal Xhelalu, i cili padyshim është begatia më e madhe që Zoti ia dha njerëzimit atë. Dhe padyshim se njeriu më i privuar është ai i cili nuk pat hisën kët libër. Asë në ledzim, e asë në kuptim, e asë në meditim, e asë në gjitha ato mundësi që japë Korani për të përfitu për ti, ato. Mos ju ndonë libit Allah Gjellewala në gjithë mënyrë. Duke mësua, duke ledzua, duke qenë ofërti nga se kjo është burimi i dritës dhe i shpëtimi dhe kënukë nësi Allah Gjellewala në gjithë. Allah në ozot në rrugën e drejtë dhe Allah Gjellewala në mundësof që Korani të jetë në riquës ju në këtë dunja dhe tjetë për neve në gjithë. Dhe nësë Allah në Gjellewala që në bas të përfitimin nga këllibër të ngritemi në dërejgjën e se në gjennet të këzotë Gjellë Gjellalu. Allah ju shpërën dhere në takim në arshëm, dhe sallam ala Muhammedin wa ala alihi wa sallam, dhe sallam ala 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 sallam